Territori shqiptar për ditën e Enjte parashikohet të përshkohet nga një mot I qëndrueshëm dhe I kthjellët. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 23 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 2 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësim mesatare, 1-9 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 11 deri 20 gradë Celsius, Kukës 2 deri 12 gradë Celsius, Peshkopi 7 deri 16 gradë Celsius, Tiranë 13 deri 23 gradë Celsius, Durrës 15 deri 21 gradë Celsius, Kavaj 15 deri 21 gradë Celsius, Elbasan 12 deri 23 gradë Celsius, Perat 12 deri 22 gradë Celsius, Korçë 4 deri 14 gradë Celsius, Florë 15 deri 22 gradë Celsius, Gjirokastër 9 deri 21 gradë Celsius, Sarandë 12 deri 20 gradë Celsius.